Allahu, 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 Allah, Allahu, Allahu, Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Falenderimet dhe lavdërimet tona takojnë vetëm Allahut, ato e falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë, ndërsa salavatet dhe selamet tona qofshin për Muhammed Mustafa alayhis salam, familjen e tij, shokët e tij dhe mbi të gjithë ata besimtarë që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër dhe motra, së pari ju përshëndesmi me përshëndetjen e bekuar islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira, begatit e Allahut qofshin mbi ju. Dhe lusmi Zotin e madhruar të na pranon duat tona, lutjet tona, agjërimin ton, punët e mira në këtë muaj të bekuar të Ramazanit, duke lutur Allahun e madhruar që Zoti i madhruar të na bën të mundur që të jemi për atyre besimtarëve që arrijmë sevapet e larta tek Ai. Andaj me lejen e Allahut madhruar, për pak minuta do të mundohemi ta trajtojmë një temë që është një temë shumë e rëndësishme dhe është njëra prej adhurimeve që Zoti i madhruar e ka thënë në Kur'an, prej adhurimeve të lehta, prej adhurimeve të cilat besimtarin padyshim e bëjnë të ngritur tek Allahu i madhruar, por po ashtu prej kushteve këtij adhurimi është që besimtari këtë çështje, këtë adhurim do të jetë ai i cili ta thotë sa më shpesh. Kjo është pra dhikri apo përmendja Allahut madhruar, e që faktikisht për këtë adhurim besimtarit nuk i duhet diçka e veçantë, sikur që është namazi, me shku në xhami, me pas abdes e kështu me radhë, por i duhet domethënë vetëm të jetë i koncentruar tek Zoti i madhruar dhe të jetë për atyre që e përmend Zotin e madhruar sa më shpesh. E Allah i madhruar në shumë ajete kuranore na e cek këtë lloj të adhurimit, e që Zoti i madhruar thotë në Kur'an, ja ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, e që do të thotë o ju që keni besu, përmendni Zotin e madhruar sa më shpesh. Andaj Zoti i madhruar i thret besimtarët, ata që ja kanë dhënë besën e Allahut se nuk do të adhurojnë askën tjetër përveç Tij, pra i thret me një adhurim, pra duke ju thënë përmendni Zotin e madhruar sa më shumë. Pastaj në një ajet tjetër Zoti i madhruar na thotë që këto i përmend edhe burrat edhe gratë, ku thotë Allahu i madhruar, "Edh-dhakirin Allaha kathiran wa dhakirat, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima." E që në gjuhën shqipe do të thotë ata që përmendin Zotin xheleshënu shpesh si burrat dhe gratë, Allahu i madhruar ka përgatitur për ta falje dhe shpërblim të madh. Andaj ti jesh për atyre besimtarëve që përmend Zotin e madhruar, pra tek Zoti i madhruar do të gjesh falje dhe shpërblim të madh. Andaj po ashtu nderuar besimtar, duhet ta dimë edhe një çështje se njëra prej elementeve që e dallon besimtarin e sinqert prej atij që është hipokrit, padyshim është përmendja e Allahut madhruar. Andaj ti jesh për atyre besimtarëve që ta eliminosh këtë cilësi të keqe, pra edhe ti jesh besimtar i sinqert, përmende Zotin e madhruar sa më shumë. Po ashtu Zoti i madhruar në një ajet kuranor thotë, "Më kujtoni mua, unë t'ju kujtoj juve me shpërblime, më falenderoni dhe mos më mohani." Edhe nderuar besimtar, çështja përmendjes së Allahut madhruar është e lidhur fort me besimin në Allahun e madhruar, me bindjen e plotë në Zotin e madhruar, po ashtu edhe në lidhjen e fortë që besimtari ka me Zotin e madhruar, e që faktikisht kohëve të fundit pra me të vërtet janë përhap shumë smundje, sikur që është stresi, e pastaj edhe smundje tjera të ngjashme me të, e që faktikisht si pikë vështrimi e kanë pra ata njerëz apo i godet ata njerëz të cilët këtë lidhje nuk e kanë të fortë me Allahun e madhruar. Andaj besimtari të jetë ai i cili është i lidhur fort me Allahun e madhruar, pra Zoti i madhruar ka garantuar se ata që përmendin Zotin shumë, Zoti i madhruar do të qetësoj zemrat e tyre, që thot në Kur'an Allahu i madhruar, "Ela bi dhikrillahi tatma'inul qulub", se me të vërtet me të përmendurit e Allahut qetësohen zemrat. A e ke provu vëlla dhe motër e dashur? A e ke provu këtë çështje që kur ti ke qenë ngarkuar shumë, kur ti ke qenë në një situatë të vështirë dhe e ke përmend Zotin e madhruar, pas një kohe e ke pa që nuk je më ai i më pashkmi, por je
krejt një njeri tjetër. Andaj kësaj i ka dhënë vull Allah i madhëruar, sikur që cekëm në ajetin kuranor ku Allahu thot: "Ela bi dhikrillahi tatma'innul qulub", se me të vërtet me të përmendurit e Allahut qetësohen zemrat. Po ashtu Zoti i madhëruar çështjen e përmendjes së tij e ka lidhur fort edhe me adhurimet që konsiderohen adhurimet më dha, sikur që është namazi, haxhi, agjërimi e kështu me radhë, edhe ka kërkuar prej besimtarëve që përpas që i kryjnë këto detyrime fetare, ata të jenë që e përmendin Zotin e madhëruar sa më shumë. Për shembull, e kemi ajetin kuranor, po e cekmi tek namazi, ku thot Allahu në Kur'an: "Wa aqimus salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un." Thot Allahu në Kur'an: "Dhe falë namazin, se me të vërtet namazi ju largon juve nga punët e këqija dhe punët e neveritura, e ta përmendni Zotin është gjëja më e madhe." Andaj Zoti i madhëruar përpas që na urdhëron me fal namazin, besimtarin e kujdon që ta përmend Allahun sa më shumë, që me një fjalë nuk kushtohet përmendja Allahut vetëm në xhami, vetëm kurimin haxh, por çështja e përmendjes së Allahut besimtarit i hyn punë në çdo aspekt të jetës, sikur kur është në punë, sikur kur është kur bën tregti, sikur që është në lëvizje, në udhtim e kështu me radhë, andaj nuk ka kusht por besimtari kushtohet që sa më shumë ta përmend Allahun e madhëruar. Pastaj hadithet shumë të pejgamberit alayhis salam më kemi lidhje me këtë çështje, e që pejgamberi sa më ka thot se dallimi mes besimtarit që përmend Allahut dhe atij që nuk e përmend është sikur i gjalli me të vdekurin, me të vërtet dallim i madh. Andaj, nëse dëshiron të jesh besimtar i gjallë, përmende Zotin tënd. Pastaj tek shtëpitë e besimtarit thot, në një shtëpi që përmendet emri i Zotit dhe në një shtëpi që nuk përmendet emri i Zotit është sikur i gjalli me të vdekurin. E pastaj një hadith tjetër ka shkuar një njeri te pejgamberi alayhis salam, edhe po e pyet: "O i dërguari i Allahut, mësimit e fesë më janë ngarku shumë, s'po mundem me i majt mend, si duket ka qenë moshën e shtyr." Thot: "A më tregon diçka që unë me qenë çdo herë në lidhje me Allahun e madhëruar?" Pejgamberi alayhis salam po i mëson atij edhe përmes tij edhe neve deri në ditën e gjykimit po i thot: "Le të jetë gjuha jote e njom çdo herë në të përmendurit e Allahut." Andaj besimtarin nderuar, pra ti je për atyre njerëzve që çdo herë gjuha jote është e njom me të përmendurit e Allahut. Pastaj kemi edhe hadithe tjera e që pejgamberi selam i ka pyet shokët e tij, nga metodika e tij ka qenë që i ka një shpeshher edhe i ka pyet shokët e tij, edhe i ka thënë: "A doni t'ju tregoj se cila është puna më e mirë?" Ata thënë: "Po i dërguari i Zotit." Atëherë pejgamberi selam ju tha: "Ta përmendni Allahun e madhëruar." Edhe po ashtu në një hadith tjetër pejgamberi selam ju thot shokët e tij: "A doni me ditë se cila është puna më e mirë, edhe më e mirë se ata që japin ari dhe argjend, edhe ata që luftojnë në rrugën e Allahut? Më e mirë, më e vlefshme se këto punë?" Ata thonë: "Po i dërguari i Allahut." Atëherë pejgamberi selam ju tha se është ta përmendni Zotin e madhëruar. Andaj, nderuar besimtar, pra ti je për atyre njerëzve që përmend Zotin e madhëruar sa më shumë, e sidomos këtë muaj bekur të Ramazanit, kur zemrat e besimtarëve janë të lidhura fort me Allahun e madhëruar, e padyshim ajo që e vlerëson edhe më tepër këtë çështje është padyshim që besimtari ta përmend Allahun e madhëruar. Andaj në fund e lutemi Zotin e madhëruar që Allah na mundson timi për atyre besimtarëve që gjuhët tona të jenë çdo herë të njohur me të përmendurit e Allahut madhëruar. E më pas timi për atyre besimtarëve që Zoti i madhëruar na i merr shpirtin me fjalët më të mira, fjalën La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, duke përmend Zotin e madhëruar.